kantautor, muzikant, autor dhe moderator televiziv. Castro Sizo është gati për të rrethuar. Si t'u thoras, Clevis, Castro... Beni, shkurt. Beni? Po. Mira Moza janë motrat përste? Mira Moza janë dy gosat e tezes, njëra sa është martuar tani, nërsa tjetra ka pasa probleme me të ginekologu. E kuptova. Të gjithë duhet e kuptojnë tani që është Castro Zizo. Më vjen dhe shumë keqë, ma kujtove këtë historinë fakta, dhe unë me zi prita që të gjithë të momenti që të flisa për Mozën. Se fa kalu një shtatë zanit pa të gjiruar një moment edhe... Një barri ashtë mitre. Një barri ashtë mitre, falim deri, se nuk dore ta thoja... Ta një të të pysë qikë seriosisht, ku i ke gjetur këtë emrin Castro? Është shumë i thjeshtë, kësë i Clevis, Astro si a gjej që kam bërë edhe kaq. Nërsa Zizo është ma qoku im... Të se ti dha fare, po besoj do... Jo është dhe gjë thithet, Iva, jo është dhe gjë thithet në jetë. Dhe thërë nga një njështë si ti. Po se vetë më dhejtë është nuk... Të dole në shtegë. Më dole. Qa shkolla ke bërë? Po, kam përna pak nga të gjitha, jo, pse aktor? Nga që të kam përna në një film? Po, zakonisht marrin, ne qunat që jemi, quna seksi nga marrin në filma. Qunat e bukur i marrin, po ku i gjujnë në përshkolla? Po, dy gjo, në rrasin tim ishte pak tendenzë homoseksuale nga regjizori. Që ishte, Joni Shane. Që ishte Joni Shane. Bësha ka dhe përshëndesim Joni që sigurisht nuk nga shetë. Shpresojmë, se kushe di do, e keqa do dalu, ba, sa si do thonë nga Castro dien, pritën këto Qëgjërash? Qëgjërash të qëgjërash të qëgjërashme? Nuk është gjërë qëgjërashme të rëshin që gjitha kjo kështë një thelbë gogjatë të rëndësishëm. Ta një të këthemi nga fillimi. Emri është Clevis Bega. Mosha? Në hyrit të 30-ave. I vogël? I vogël shumë, sa një gogël. Dhe ndërkohë ke lëgë kaj shumë gjurëm sa duke i sikur... Paleta mund të isha gjurëm. Të njojnë gjithë. Pa pse kjo që nga problemi i njeri u njëtë, që të njithën atjerët. Po ti zdo që të njesh. Po, fakti që thell, se cili do që të njithët dhe të ketë privilegjet, temi, në këtë pseudo sistem. Për shumë smera s'gjoba në rrugë nga policët? Jo, jo, sigurisht. Policët më kanë kape edhe me substanca të subdisme dhe ka të më vazhdo. Si? Dikur në rini flasë, në rini. Në rini, tani i ke lënë të gjitha këto gjërat. I kam lënë sepse në një moment vjen një angazhim që... Apo i ke vetë me orarë? Jo, do më thënë, në momenti që unë vendosa të mere një kope me urith, që si me thënë një tronditje jetësime... Që ti kishe t'i rrisja në shtetë? Që ti rrisja. Dhe unë po merem së fundi me që mu dha dhe rasi që kam apur klinikën për operimin e syve të urithve, kështu që i lusë të gjitha ta që nga shofin. Që të sjellin urithat? Të sjellin urithat të kun. Sa herë ke që një martuar? Po, që... Se unë jam këshu dikë se sporadike, le të themi. Kam që 1.5 herë i martuar, një dikështa. Njërë e gjysë, dhe ke vetëm një fëmi? Dë. Dë? Dë. E, po, në shtua dhe përre me vajzë. Nuk ka që. Të të rojnë, që fa babaje? Po është do një qikë do të jash për me fëmita? Ja, po, po, sigurisht. Unë i kam rritur fëmijët të themi, i kam rritur dhe në atë moment, se pas taj bashkëpunëtorit për ka që i kanë mbartur. Jam baba i mirë, relativisht i mirë. Je baba që... Je i rreth, apo vetëm qef? O, është kumë! O! Shëndetje, për shëndetje. Castro, ore, ti deshe ti bëje fëmijët, apo... Sigurisht që një ndër të themi nga gjithë gjërat budalli që temi që kam bërë një jetë, fëmijët kanë qenë me dëshirë më të plotë, timen. Edhe besoj që është arritë, janë dy arritë më të dhajë një jetë që më kam bërë. Mirë, po përsa i përket artit që ju merini me artë, që a vlerëson të këto që ke bërë? Ose që ke bërë hajrit? Në fakt ishte në një tjetër, më në tishe i Castro tjetër, dhe unë tisha Beni, për shumë rrasin konkret, unë tjeshi bino që do i kisha rafur shumë Castron. Se ta caron nërë, pa të po? Po, në njerë po. Në fakt edhe kam përshtypin që se cili për nesh ka një, do më thonë, lozet një alter ego, që unë dasho pa dashor e kryova, të themi këtë Castron, duke i lënë të themi gjërat më të këqija që Clevis ka, apo individi, humani ka. E, këtu duhet të pyes, ke bërë mirë apo ke bërë keq, të shikë, si e me ndokët? Që kam kryuar këtë personaj, apo një? Që ke kryuar këtë personaj?
Po besoj që kam bërë mirë, sepse kam ushtrimi çdo njeri e ka një dy luftim të brendshëm, edhe është mirë që ta nxjerrë herë ta vonë, domethënë, edhe jo ta mbarti jo në momentin e fundit që ai po. Edhe me filmin që u mori si do duket ja. Po me dhe mega aktorti. Me dhe mega aktor mirë ke. Domthonë një rroft juve që keni bërë shkolla për atë. Po tamam na rroft. E kupton? Nuk ka gjë. Mirë, po që një eksperiencë un kisha rolin e një njeriu, domethënë një të riu që ishte shumë i brish, gjë që nuk është fort në natyrën time, megjithatë mirë. Filmi është një eksperiencë shumë e bukur. Ja, do të bëje prapë se do të vinë propozime. Sigurisht, kam një propozim, dy propozime në fakt për momentin që janë duke i konsideruar. Se është bërë shumë e modës ky roli gay liku, domethënë homoseksual në botë. Po, edhe të gjejnë ty? Edhe si pas ka ardhur mua që po i mendoj, në fakt se ka disa skena goxha irrituese. Irrituese. Kemë gjëra. Po, kështu që duhet të duhet pak më shumë punë me veten apo të duhet pak më shumë punë me rolin? Kam përshtimin që këto të dyja i kam të zgjidhura, të dyja këto më shumë se sa me pjesën e sistemit, të themi që ti e jemi në 2013 dhe ende njerëzit vazhdojnë edhe Një, kemë rash, po dali, një loj filmi i tjilë, ose të skenat të tjilë, dalin për publikun? Me rak, jo, në fakt, sepse kam i farë reputacioni që argullim që... Jo, për këtë dojë atë të vesja. Që nuk besoj se do besojt, apo do dalin fjallë që Kasër është gay, kështë gjë. Jo, po pse nuk e zgjedh, pse i po i shqyrton po e quaj? Çfarë të pengon? Më sepse kam përshtypjen që secili prej nesh, femër dhe mashkull ka një dozë të vogël apo të lartë kjo varësi të pjesëve të dy prindërve homoseksualiteti. Edhe nuk kam qef që të themi ta zgjoj, sado aq pak, qoftë edhe në një skenë. Ruaja të të ruaj, thotë. E pak fjalë. Po kështu është më shumë fjalë fare. Jo, ti shumë mirë. Pra më njëherë nuk bëhesh se ke hallën e filmit dytë, ja të dy kështu dhe prandaj ke merakun apo çfarë? Jo, njëri është vetëm. Njëri është vetëm, po po mund të ketë tre skena ai, thua ti. Jo, valla ka ja gjashtë skena, njëra është po e fillo llap nuk tu i del. Me gjashtë, me gjashtë. Me gjashtë bësh vlla, beso. Kështu që nuk i ka thonë një kundërfigurë. Nuk di ç'të them. Po ka thosë bëj edhe një pyetje. Nga alkoholi dhe drogat që ke përdorur, atë punon më? Pa që ke këtë më punon, vla, sa se ke i den. Anë të ndikuar, apo? Absolutisht jo, nuk kam të shumë i përdorur. Ba është njërë, ba është njërë. Përshëndetje. Përshëndetje, si e? Mirë se erdhe. Nuk ta mora vesh emrin ty. Daniela ta gëzosh. Kastro, je i çuditshëm të cilësin si të çuditshëm. Nuk mund të jafosin kotë. Ti qesh vet. Nuk ishim, unë jam ky që jam dhe nuk besoj që të ketë ndonjë dosje. Personazhin e ke krijuar gjithsesi, Castro. Po klevisin jetën realisht, është ndjeshëm. Është një çon shumë i brisht, i butë që ta puth, është lehtë të qave. Po. I ndjeshëm po nuk i ndjeshëm. Sigurisht jam i ndjeshëm. Ndaj fëmijëve? Ndaj fëmijëve jam i ndjeshëm. Fakti që jam baba i dy fëmijëve, jam shumë i ndjeshëm. Djalët e ngjan? Djali është një kopje në miniaturë e imja. Më thonë, e kam frikën që është edhe në ana karakteriale dhe kjo po më trëmë pak, në fakt. Nuk do që tjetë se ty? Po nuk dua tjetë, sepse tjetë si unë të vazhdoj rrugët e mija, nuk dua që i të bëtë për andori planetit me njëherë. Më kuton, dua që ta marri pak më... Po shfar do që të bëjt djali? Më zjetë rrugën të ndë? Të bë... Kush është rruga ime? Ke zjetu shumë rrugë të ndryshme ti. Së fund mja aktor. Pa, e, së fund ka e 4 vjetë, në fakt, po... Farmakoni? Po, ka 4 vjetë. Nëse do flasim me terminologjinë së fundit. Unë kam bërë shumë gjëra në jetë, sepse si duket... Nuk i qëtë rrugën të ndakoma? Jo, jo, rrugën time kam gjetur me kohën, që në momentin që linda, projekcioni i kryusit për mua ka qenë shumë i qartë. Në gjithë rrugëtimin që unë kam bërë me shumë këto degëzime, beson që trungu është shumë i fortë. Ka sot të të pyes, beson në fatë? Nuk besoj në fe, por... Në fatë, në fatë. A, në fatë, në fatë. Në fatë, shko, fati pastaj është një garrumbull që një rrjedhje të shkak pasojave në jetë. Kështu që fati si perceptim, si koncept nuk ekziston. Nëse do shohësh me kujdes pastaj teorinë e kaosit ose pak një pjesë të metencë kaosit të gjithë kjo. Po teoritë mbajnë planetin gjallë, kështu që. Më mirë radio apo televizioni, ti ke provuar të dyja? Të dyja unë po i bëj aktualisht edhe të dyja janë interesante deri diku. Radio është më interesante. Televizioni pastaj është kështu sikur të hash bukë me djathtë. Po pse? Po se kështu është. Në programin në tëmë të fundit, ke intervistuar shumë personazhe, munduar të bësh diçka ndryshe, një format ndryshe në shqipë. Mirë, si ja munduar. Po i gjej veten kështu, mirë i gjej veten aty. Personazhet e zgjedh vet? Kam ata urithët që fola me Ivën para. Dhe ti adresojnë ato urithët? Urithët më adresojnë. Së fundi ka marrë edhe një miz me emrin Ludmilla. Ludmilla. Që nuk po desha vetë ta prezantoj. Ja ke vënë ti emrin? Jo, më erdhi me emër të vënë. Unë po tentoj të shtij vë një mbi emër. Është femër e sigurt, ke parë? Është femër, po. I dallon gjenitë e saj. Sigurisht mizës.
sigurisht, miza për shumë do të them, në momenti për shumë para plenimit, ka një lloj lëngëzimi këtu tek mostaja. Po, dhe një intervist tjetër në një emision të Dragon Channel, kisha folur vëdhëm për insekte, ndërkoj që gazetar të pyës të qëfar për bërë këtu dhe po flisë për plenim në insekteve. Qëfar kemi insektet? Ke dashurin? Nuk kam, kam fobi, edhe gjithmonë njeriu do t'i përballi fobi duke i folur, dhe sidomos kur i flet pas edhe me nëmë tekse. Ke patur dhe një këngë me insekte? Kam patur një gjinkallën, kam shumë këngë. Fobive të tuaj dedikon këngë? Po me që se kam të dritare dhe me që se ka njerës që dëgjojnë në koma mua, pëse jo. Me Zhakun je fajtuar? Nuk kam që në njerës dhe me Zhakun. Dhe klipre ke qënë shumë interesant, saj. Je i vërtet, është vërtet? Absolutisht, asin fjale Zhakun nuk është vërtet në ato gjëra që thotë, më rrët me. Por nuk e një qënë sa mas njerë. Zhakun pra? Po ti e ke? Unë kam shok çdo njeri në planet. Po dhe unë, kështu i bie. Edhe Ludmilën tënde e kam shoqën në Facebook. Ende s'ta kam prezantuar, e ke shoqën në Facebook? E kam shoqën në Facebook, i bëj dhe like her pas here. Faleminderit shumë. Shumë miz interesante. Është miz interesante realisht. Dhe po pet të vërteta, ka shtëpiake në shpike? Unë nuk kam pasur, jo, për momentin nuk kam, sepse kam pasur të themi disa disfata, vet ajo që po mpyse pak më herët, Zizo, mbiemri im artistik, vjen nga maçoku im Doktor Zizo. Asme të pasë, ju ndjes shpirtin në pache aty, amen. Unë kam pasë për shumë vjetë, për 21 vjetë e gjysëm, një matëm jemi Cukla, që kam ushtypjen, unë a themi e zërët mi shumë të afërt, se në momente intime shumë, që dashuria më madhe jetës time është ajo matëm. Cukla. Në mund të këtë qënë në një Kleopatra e ribë mi shërruar. Tani nuk e kafsh të tjera, se ke buaj tu. Kam kafsh këta që quen njerës vërdal, kam plot këshu, kope, pa fond që. Po, e ndjenë vështirësi kur bënë emision të të vinë tëftuar, të parajgjykojnë në njëherë, apo vinë me qefë? Në faktë jo, sepse unë, emisioni që bëjë ka një, të themi, ka fityrën time, dhe në momenti që, o, ty s'kam pas asë njëherë, të shizë bëtonë. Nuk e marë. Me gjithë këtë sezonën mbylla, unë kisme. Kisme e sezonin tjetër. Nuk kam pas vështirësi, sepse njerëzit tentoj që t'i bëj një fuzion me disë vetës, edhe kjo ka qene me politikanë, me kështu që kanë ardhur të bardhë në fëtyrë, pasa kanë dalë shumë të deu në fund, edhe u kam qenë esut shumë. I bën fjalla jote kështu? I bën kam ushtype në mënyra se si unë gjimdëm në këtë sistem. Në base kjo aureol, kjo skud elektromagnet. Kjo që kryon edhe këtu në studio, tani që në... Është shumë mirë që njeriu të qeshe dhe gjërat i marrë me filozofinë. Ka momente serioze në jetën tënde që... Çdo momenti ime është serioz, përveç edhe gjithë këto... Ka momente dramatike atër, të korrigjoj pyetjen. Sigurisht, brënda thellë meje, kam ushtypjen që është një dramë... Dramë që t'je nxjerr me të qeshur. Po, ndryshe në këtë sistem, ose unë do t'isha bërë një diktator i madh, gjakatar, që do kisha vrarë shumë, ose... Sa mirë që s'ke dalë gjukundi dhe një listë votime, është të... Kështu që jo ishte plan këtë vit, po besojnë zgjedhjet e tjera do jenë pjesë. Do përfshihesh majtas djathtas në qendër? Jam, jam i përfshirë, i deklaroj për shumë vitesh. Lëvizja socialiste për një intervim. Do më thënë do ishit kosë në pushtet. Do më thënë gjithë... Ue, se gjerë edhe ta njerën e urte me ato pytjet sinqerë dhe fillovit e duke i furur për filozofirë, atë rrurur filozofirë. A je mirë ti, vla? Që ti thosha, shumë mirë, më? Shumë mirë, ku i ke bjerë të orë, më? E kam blerë në event tjë. E ke marë të sotë, pasë, në të gasëm? Jo, mora disa të ndryshme dhe i kompletova, si duket. Shumë e bukur. Kam druka të herë kostume në vla, ti e i teti që po bëjë intervjit sot. Sot, me rratë? Do më thënë, o mërësira për në fund. E kisha me shumë e rakë punon të mua, po jo, që parë, se këtu e lamë. Po, e kisha me shumë e rakë, e se më kam pyetur, për ndaj. Të kam pyetur? Po, ti them fund mas emisionit. E ma mirë. Pa nësë imbajt e i promoshën që ka. Të të thosha ti orientojë, nuk të them do, sepse... Ka të sem rrë ime shetësa. Digjo, sem duke shka që... O, u? Shishi, kemi në i dasën, dhe që e afrë, e shë 0.7 Po, si punë e ujtë në tokë. E ujtë në tokë? Po. Qëfar së tine? E ujtë në tokë është gjithmonë vla, dhe më plus minus atë vidos, për në atë sferës. Mirë, e mirë. Oke, kalem në i moment tjetër dhe shkotë të alkori për shumë. Si i ke mardhënjet? I kam ullur shumë mardhënjet me alkori. Ani me vapën e kam halin, prandaj. Jo, jo, në faktu më bërë shumë kohë, shumë kohë. Themi rreth një vit, që është në doza shumë të vogla. Edhe kam përshtypjen që si me drograt e leta, apo edhe me alkoholin, kam përshtypjen që njeriu duhet t'i provojë deri në një lloj moshe, sepse me si kalon të 35, a themi, bëhet shumë i viktime... Do të mirë mbash për 35, gjanë, se nuk fregon. Faleminderit.
Mirë, për çka e ke pasur jetë losur abuzive që i ngjan? Nuk kam pasur asnjëherë jetë abuzive në fakt. Më shumë e krijova unë këtë, domethënë duke dashur që të krijoj një pseudo hero për të ringjallur një pjesë dërmuese njerëz që konsumojnë. Sepse ti më për intervista flet gjithmonë me filozofira, me fjalë. Nuk po flas me fjalë të vaja. Jo, tash jo, nuk po flas për tani. Po, intervista. Po ku ti tash flas me fjalë të vaja? Nuk shumë flas. Si fjalë të vaja që gjithsa popull nuk kuptonte, thosa i mençur Kastro. A më thek shumë duke. Edhe budalli që. Besom që nuk janë shumë budalliqe. Ka dhe momenti që unë los kur po kur merresh me budallën si mund të përgjigjesh ndryshe. Ne çfarë keni ambicie të radhës tash shtyt? Momenti. Në iku. Ah, ato dalje. A mund të ambicie që të shkosh në Hollywood? Pa ambicie. E ke deklaruar njërë, që po shko në Hollywood, me sa di ke thënë që duat të sfidoj Brad Pittin? Ja, nuk të sfidoj, këto janë budalliqi që shkruan pseudo shtypi shqiptarë, po, me pseudo gazetarë që janë qarkullim. Pse? Nuk kam një ambicie, në fakt, më shumë kam ambicie politike se sa të merë me aktrim. Po, ndërkohë, po mirë, ti the që do kesh dy filma të rinë, së shpejti. I kam dy propozime për dy filma të rinë. Kjo jo detyrimisht do të thotë që një njeri si unë si mund mos jetë protagonizë. Kastro, mirë, ke eksperimentuar në shumë fusha. Po. Pasionet të veçanta ke? Për të gjitha këto fusha nuk të ngjaj pasionet. Po, pasionet të tjera përveç këtyre. Po. Që të tjera i kemi zbuluar. Pasioni im është nëse mund të thuaj pasion është natyra. Unë vazhdimisht i ki zhduka nëpër malra, nëpër gjëra. Po, më parasysh dhe që flet shumë për insektet. Më pëlqen shumë, nëse mund ta quaj pasion, po, ky është. Themi edhe edhe të hathojnë të shi pasion tjetër. Të hashtaj? Të hajtë, të hajtë. Kanë vitamina pësaj? Nuk kanë vitamina, sepse e di se qëfar përbërë e kanë vitamina për jo. Êshtë pjesa me vdekur e trupit, thoi, sklep, këto gjërat. Je dashuruar? Nuk jam i dashuruar, por jam i mbushur... Dashurosh për shërë? I mbushur me ndjenja të mira shumë. Dashurosh për shërë? Nuk dashurosh për shërë, po herët jam dashuruar, kam për shumë gabim që jam dashuruar. Pse? Se ka që femrat e kapuara. Dashuria do e parë në cilin moshë ka qenë? Herët shumë. Ka qenë edukatore kopshi. E ke puthur? E kam puthur, e kam. Kur fit e gjumja për e kështu, pa, vja i që, duon, ja, të elastikit breve ka që ca brek, mësi ke kavur ti, ca të barda, kështu, brek korsi që vërë. Për ka pas elastik vishë ato, tani përdojnë kështu për celulit, vishë ato. Vishë ke qenë 4 vjeqë, ose 5 vjeqë. Aj, po, diçka më dhe më i vogël masë. Po, do t'i besi për tavolinës që ta puthje besoj. Po, ashi, edhe gjera tjera, po këto kam përshtymin të ka qenë të perversiteti seksuali. Jo, në ta po bruna, apo shfar tjetë? Shfar tjetë, ashi, i rriqë. Po, me... Kjo qfar tjetë ishte si kur kështë ngellur në dyrë dhe hajta një kam qëtë kapësh. Po, i lapa këtë ujë nuk ka ujë, e? Mbaruam tani. Se t'je bërë e mua më fluturua në të minuta dhe shumë shpejt. Jam këshonë. Edhe u kënaqe, tani shihemi të emisioni jëtë. Të bëjë një vjetë, unë e mbyllëm. Qa vërëm oj dhjetë? Vjetë, vëllë e vjetë, au. Falim dhjetë. Ua, tisu. A ke morë një herë dhjetë, apë? A ka marë unë dhjetë? Po. Unë jam diplomuar në gjimnaz me 9.8 mesatare dhe në fakultet me 29.5. Kështu që kam shtypjen që kam qenë njerë i dhe i dhjetave. Ke qenë njerë? Dhe në atë ko? Po për momenti nuk kam qef të studioj, po ma dhjeti një dhjetë dagu... Qa dhjetën ti ke i 5 për seriositetin tatë? Po talësh? Absolutisht po. I 5, sëse kam halë mos të prishet menja nga mesatarja. E guptoj. E guptoj dhe mos i rikthesh prapë mësimeve, më thetë tash gjëse. Do puthemi pas taj. Po, puq, pas transmisimit. Një 5 e kje dhe e meriton, bëj një wow tjetër të që dhe bëj prapë wow. Vedë 5 në Daniela. Wow, 5 një mërë. Qëfar tjeti kisha për njërë në flokve? Nuk kisha për që tjetër. Për femrat? Po pra. Qarë tjetë? Unë jam shumë kurativ këto kote fundit në përzjedhjen e femrës, jo femrëve. Gjithsesi unë mendoj që duheshe pak më shumë sinqeritet dhe pak më pak filozofik, kështu që një 7. Qa thotime? 7, e ke kaluar klasë mesatare, shkon master, besoj. Kënaqësi. Që thotë, nuk shumë ka bëshami njësër, dhe të më prishe dhe...